بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيقول الله عز وجل في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. فقال عليه الصلاة والسلام في حديث الشريف: فعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. تفلندروي ما الله يوم تنعوذوا إن إسلام نبرة بسندار تليذر متير تبيهم سيش دفتهم تير دفتهم بري تي فعل يدن ديهم كركوي صلاة السلامة يتشون بيغامبيرتون محمد عليه الصلاة والسلام فاميلي ستي شوقتي تير بسندارب مسلمان që ndjekin në rrugën e besimit deri në ditën e fundit kësaj bote. Ajeti kuranor që lexojmë dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që do të komentojmë janë pjesë e sjelljimit temës lidhje me atë që secili prej neve e kemi për borxh të majmë vëllazërinë islame, të majmë bashkimin islam, të bëjmë që atë që muslimanëve sot ju mungon. Ju mungon bashkimi, u mungon uniteti, u mungon vëllazëria. A këto Allahu i ka garantuar në Kur'an dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka garantuar në hadithe, edhe sevapin atyre që mahen me ta. Po ama e kundërta është ajo që ne po e shohim terren, ata që po e shohim në meydanin që po jetojmë, njerëz të cilët në forma të ndryshme e vërejnë Islamin apo e vërejnë Kur'anin. Asnjëherë nuk guxon mendoj dikush që Islami është din, fe që i përçan njerëzit. Është fjalë musliman ndër veti. Kurani nuk urdhëron që muslimanët përçahen mes vetit. Kurani nuk toleron përçarje. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk ka toleruar përçarje. Asnjëherë. Po ama njerëzit të cilët për interesat të veta të ngushta, qofshin ato nacionale, qofshin ato private, qofshin ato personale, e bëjnë që kjo çështje madhore që muslimanët të jenë një e shëndron interesin e vet mbi atë. Për atë Islami nuk ka ardhur që ne vet na shërbej. Kjo është gabim njeriu me mendu që Islamin Allahu e ka çon tokë që ai më na bëj hizmet neve. Jo, hizmet nuk ka. Ti duhesh të kuptosh që po çse i bën e hizmet Islamit, ti kemi pas punët tua më mirë. Nëse i bën hizmet dinit fejes, ti ke punë më mirë. Nëse jo, atëherë mos prit që Islami ty ka me të rregullu punët tua. E sot një shumicë e muslimanëve kudo kohë ndodhë që po e shohim në problemet e tona, presin që Islami t'ju bëjë hizmet, khidme, shërbim. Qysh më bëjë Islami shërbim? Përfitoje prej Islamit, përfitoje prej zeqatit, përfitoje prej udhëtsies, përfitoje prej zgjedhjeve të cilët parashefen më në natyrën e të bëhen. Në vërtet Islami dëshiron që secili prej neve të angazhohemi, secili me atë mundësinë tonë që kemi. Ai i cili ka marrë përgjegjësinë ta udhëheqë xhamin, ai e kryen përgjegjësinë vet. Ai i cili ka marrë përgjegjësinë e ligjërimit, ai e kryen atë. Ai i cili ka marrë përgjegjësinë e shtëpisë vet, ai e kryen atë. Ai i cili ka marrë përgjegjësinë e ndihmës, ai i cili ka marrë përgjegjësinë, secili përgjegjësinë vet që e qonë dherin fund, kjo është aje cilën e i shërbim këti dinit, këta fejes. Allahu thënë Kur'an, inna hadhi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. Tha Allahu, kjo është ummeti juaj një, wa ana rabbukum, unë jam zoti juaj, fa'budun, mua më adhërani. I përmendi Allahu më herët para këti ajeti, piti Hazreti Nuhi a.s. ka dalti Hazreti Ibrahimi, Hazreti Dawudi, Suleimani, Musai, dheri të Isa i përmendi Allahu, edhe në fund tha, edhe Muhamedin e përmend. Hadi ummetukum, kjo është ummeti juaj. Kjo është një ummet, një zinxhirash. Për atë, shpesh ndodh jo mos marrveshje, jo mos kuptime, po keq kuptime. Se njerëzit menojnë që Islami ka filluar me Muhamedin sallallahu alajhi wasallam. Me Muhamedin sallallahu alajhi wasallam ka filluar Islami. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka ardhur Kur'ani, është vërtet. Po ama Islami ka qenë Hazreti Adem alajhi wasallam. E ky zinxhir nuk ardh, neve na thon Muhamedan, po na nuk jemi Muhamedan, ne jemi musliman. Pse? Se Islami ka qenë para Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Edhe me ardhin e njeriu në tokë ka ardhur edhe feja.
Këta nuk ka se qka bisedohet, o a feja ka arë për para njeriu. Jo, Hazreti Ademi nuk u konë pa feja. Hazreti Ademi nuk u konë musliman. Allahu e ka qunë në dinin e fetë, në islam e ka qunë. Ashtu e mëshoj e fejnë e vetë, e vlatë vetë vetë. Po ama, njerëzit e cilët mendoj që të bëjnë ndarje në mes popujve, se Hazreti Musa është i jahudive, Isa, Isus është i krishterve, e në ata si pranojmë, se ata njëve s'këna pranojnë Muhammedin, kjo gabim. Pse? Nuk guxon muslimani me bën ndarje pejgamberve. Na këti besojmë. Këti çdo pejgamber e besojmë. E kush nuk beson, nuk beson këta tjerë të cilët s'po na besojnë neve Muhammedin alayhi salatu wasalam. Për atë përgjësia e çdo njëri prej neve është që ne këtë përgjësi të muslimanëllëkut, të përgjësisë të umetit, vllazërisë, bashkimit, ne duhet ta gjojmë deri në skenë. Atë sa kemi mundësi. Se cili për veten e vet. Atë sa ka mundësi, unë të kontriboj, mos vjen deri te përçarja. Fatkeqësisht në shumë vende të na xhamia bëhet shkaktar për çarje katundit. Xhamia bëhet shkaktare xhamati për çarje mes vete. Xhamia bëhet shkaktare hoxhallar për lahë mes vete. E shumë shumë sene tjera, cilat duhen më konë simboli bashkimit, a e bëhet simboli për çarjes. Kemi në katunda gje, në pjesën tonë, Shqiptarijës nuk ka nevojë dy xhamia, tre xhamia, tre xhamia ndërtuar në për një xhami s'ka xhamat. Vetëm shkaku i mosmarrveshje dhe i përçarjeve. A vërtet, dorëdhënia ata cilët dojnë me dhon, ata cilët dojnë me ndihmu, gjithmonë dera qel është. Gjithmonë dera hapur. Sa kushton xhamia mundreç, mos më thon 10 fish, se ndoshta pak është 10 fish, kushton më e majt. Xhamien kushton më e majt. Pse ajo duhet ndmohet, duhet ndmohet e rendi e pastërtia të imamit, çdo sa që ka harxhime ndë, ajo pas nëna vjen fundi muajit, s'ka kush e paguon rrymën, s'ka kush e paguon xhemën, s'ka kush e paguon ata këto këto. Domthon kemi probleme nga më ndryshme, duke u nisë vetëm se unë të bëna shkaktar që ta vojmë themelin to. Mirë, se cilë që mundet me të bëj, po edhe mirëmbajtja të është diçka shumë e lartë. Allahu e shpëlim për të. Pra të përnëndu që Allah u thëmë Koran, wa ana rabbukum, unë jam zoti juj, fa buduni, mu mu adhëroni, leni intereset e juj, largoni për asaj, por adhëroni Allahun, Allahun për qiplot. Pra të dhe, për gambel e sëmë thamën e dith, fa alejkum për gjema, fa inë jedu Allah me al gjema, wa men shtetë dhe shtetë dhe finar, tha përmbaju një vlazëris, përmbaju një gjematit, manu me gjemat, kush ndahet, tha është i ndam në gjehnem rëmëza. Kush ndahet, është i ndarë në gjenem. Që pejgamberi s.a.s. kur erdhi në Medine, kishte probleme me munafikët, dyftyrshët në Medine, të cilët dëshironin të përçanin shtetin e posa formuar, e Muhammed s.a.s. u mundon të me mishë me shpirt, me i majtë sahabët. Bile disa, shkonin prej Kubas, Kubajnë të haqji që në konë din ku ashtë, Mezid Kuba, Gjamia Kubas, erdhën të pejgamberi s.a.s. thënë, ja, Rasulullah, bonë thana më falë në Kuba, mos me ardhë se largë, i ku pa e së marë. Pejgamberi e samë tha, jo, e një falë në këto. Pse? Mos danë musliman. Sa të bëhën të fort, le t'jem bashkë. Kemi të bëjmë me një prej cilësive të cilën Allahu fuqi plot në e ka dhënë dinit islam, fejës tonë islame, edhe ne këto përshamu këto ditë e vërejmë, se nuk ka ndarje në vendin më të shenjë tokë në haqë, këto ditë ku haqiler të tamë ka shku me kry haqë. Nuk ka ndarje ta. Pasaporti aty nuk ka vlerë, ku kush nuk veç aki. Pasonia nuk ka vlerë, hiq fare. Aty garancia e shahadeti, la ila ila Allah, Muhammadur Rasulullah. Kjo garancia tja. Kush i bashkoj këta? Kjo i bashkoj dini jonë, feja jonë. Pra të, besimtarët, lidhen për Allahun fuqi plot, edhe interesi tyre, fillim, embarim, është që ata të jenë të lidhen me të. Nëse një njeri u t'i thojmë, a kishe pas dëshirë me nejtë, me kryetarin e shtetit, apo me kryeministrin, apo me një këngëtar të njohur, apo me një futbollist të njohur, Para kishtë donë, se le më pa para më jam mundësua. Para kishtë donë, maja, vetëm më një në shkrim të filanit e kam. Njerëzit, rehen njerëzit, pritin ka një amë me ma një në shkrimin e një futbolistit, e një këngëtarit. Pse e kom në shkrimin e filanit e kam, anë topa, në letra, dikuna. E si, mos me pas dëshirë njeriu me nejtë, me njeriu më madhështor që ka pas bota ndë njëherë, me Muhammed e Lejtë S. Kur ne po e përmendim, ka thamë pejgamberi e sëram, ne ka sëqaru pejgamberi e sëram, do dhëtë sahet që ne përmendim ato, ti lirisht mendoj e vetën se je duke nejtë me Muhammed e sëram,
sepse fjalet janë të tija, e ne jemi vetëm për cjellës, edhe spjegus të asaj fjale që ka thamë pejgamberi, pejgamberi a.s. Po më njerëzit, duke mos e kuptu vlerën, që të thone bashkallëkut e asaj që dhët janë bashkë besimtarët musliman, kanë marë krimin më të madhe dhe kanë bërçka, deri kanë shku në atë kategorin që, apo deregjen, shkallën, që e kanë bërë përçarin mes muslimanve, kanë bërë protest në mesin e muslimanve, kanë bërë demonstrata të fuqishme në mesin e muslimanve, deri sa ka pasë edhe vrasje në mesin e muslimanve. Edhe kjo jo rallë, kjo shumë shpesh ka ndodhë, edhe sot dhe po ndodhë, që muslimanët kanë problem me zveti, kanë vrasje me zveti, kanë halet më të çuditshme, që ti do të çuditë se si ka mundësi një njeri më koni tilë, që një njeri musliman tjetër e ka vra për ku gjahit që ka vra. E sot për vrahat, njeri ju muslimani për vrahat prej muslimanit, jo për qetit, prej muslimanit për vrahat për ku gjahit që. Për një interes dë vetën, për një ide dë vetën, për një ideologi dë vetën, sepse fund fundit, nëse një gjemat, e ngon një hoqë, edhe ai hoqëa dëshiron që gjematin e vetë ta daloj për këtë bobët islamet, do mund që tjetë shkaktar për përqarje, ata nuk duhet të dëgjojnë ata. Nuk duhet, pse, ne dëgjojnë Muhammed a.s. Aleikum bil gjemat, për mbajun i bashkimit mbajun i, unitetit mbajun i. Muslimanët deri sa e dishin këtë pikë mirë, prej Kinës, deri në Andaluzi, Spanjë, me një pare kam blej këtë, me një pare, një valutë u konë, një valutë monetare u konë, ma shumë se 4 shekuj, një valutë monetare u konë, në kohën e sultanatit të Osmanlive, një shtetë u konë, e dikushi, o monu me mishë me shpirt, me e bin dikena që ka dikush metod më të mirë tjetesës muslimanve, edhe ju kanë nështru ideve të qjerve, e pas taj, ra e Andaluzia, Spanja, u dërzu, mas 800 vjetë u dërzu Spanja, mas anë e ra në shtetet tjera, mas anë e humbëm qatë ilafet që a patëm u dhe cimë muslimanë në 1912, e mas anë e gjishtën duhet të akhtim ka vetë veka jonë. Ne ishim fajtorë muslimanët, që ne humbëm këtë mirësi, cilin mirësi, që sot bota përëndimore ka bërë, një shtetësh, si të hinshe prej Balkanit i krej, një shtetësh, dhe i reakcion skej, e ka bërë, edhe plus nuk janë një fejë, nuk kanë një gjuhë, pse nuk kanë një gjuhë, së është problem, edhe muslimanët se kanë këtë një gjuhë, po më, kanë arritë, diçka qëtër me e bashku, me më rritë denin këtë pikë, cilin e kam pa që e vërtet, e nevojës, është e nevojës që njeri ju me ecë, pa probleme ku dojë, në cilin dhe vend me shkuje. E muslimanët këtë e kam pas, prej në Kinës e deri, në Andaluzia e kam pas, për shumë shekuj, e më vone hëmë për njerëzit të cilit, për interesat veta personale të njën me mëri diçka më tjepër. U edha khalau ila shajatinim, kalu inna makum, inna ma nahnu mustahzion, Allahu jastahzio bihim, ve jamudduhum fi tughyanihim, ya'mahun. Allahu thotë në surën e Bekare, ka dhe grupë njerëzve, e këti në jemi të apo ma shumë të shërën, edhe po e bëjmë prishen mesin e muslimanve, ata të cilët kur rinë me neve, na qudisin me muslimallëk, na qudisin me fjallë, na qudisin me gjeste, e ku shkojnë të ata qire të cilët janë dushman tonë, tha Allah në Kuran, tha, kur këthejen ila shejatinim, ku të këthejen të shejtanët e vetë, të djajt e vetë, që ndodhen kuane Muhammed dhe lësatu sëlam kjo, kalu inna makum, inna ma nahnu mustahzion, na jemi me juve, a më na përbojmë hajgare me musliman, na përshkojmë kështë për falmi, të i mashtrojmë musliman, të i mormi votët e tjene, e të bëjmë shka të bëjmë pasane, na përkëthejme kontra tjene, na përkëthejme kontra tjene, tash jam zgjedit në pjesën tonë atje ku përjetojmë na, edhe absolut, gjithdo premtim është një mirësar, dhe gjithdo premtim është një politikanët e kanë lishu tashma, deri në skenjë kanë lishu vintilin, pse premtojnë shka të klopë, këtë kanë me më bua, ma zgjedit asë një nuk realizohet, qa po kjo punë, pse shumë e tjeshtë është, se populli jonë, ata ishe një mujë mrenda 4 viteve, dhe më kur nuk zatetet me ta, absolut nuk zatetet me ta, edhe nuk i intereson halli, apo derti popullit, po i intereson vetëm ajo cilin ata shtin gjepin e vetë, sa të mujtën ma tjepa. E shka ndodhë? Ndodhë që këta njerës cilit edhe vinë me kësi ideologi, të premtojnë gjami, të premtojnë ta ka me ta këthy shamien, premtojnë ka me ta këthy fetare në për shkolla, premtojnë shumë sen dhe premtojnë, masit bëhet kjo këthena për të shejtanët e vetë, jo. Në s'kena mundësi me këta, po s'kena mundësi me bëhet. Qy s'ka mundësi me bëhet?
ka mundësi në mësetet e Evropës në bëhë kjo, pëse s'ka mundësi të në bëhë kjo? Qa është kjo punë kështë? Është diçka tjetër këtë pyetje. Cila është? Është në shërbim jo të muslimanëve. Çka është halli na këtu? Çfarë po kallëzojmë? Na po kallëzojmë se na fajtuar jemi prap. Pse? Se ne ai që është i keq, ai që nuk e meriton. Edhe nëse e ke të familjes nuk duhesh të shkosh mas atij. Duhet të largohesh prej, duhet të tërhiqesh prej tij. Ti nuk e meriton. Unë si të vim as ty për shkak të ti mashan xhamin. Unë si të vim as ty ti mashan Ramazanin. Unë si të vim as ty ti mashan ezanin. Unë s'mund ta vim aty. Edhe nëse të kam vëllah. Pinane pi babe. Nuk mund ta vim as teje. Duhet të shkoj filanin, cili është ky. Por jo. Njerëzit janë tasaj pjesët mendimit cilën dinin fejen e nëmrojmë dorës dytë. Në marë më marë me fejë, me anë në gjami këtë sadë, me kalu këtë kohën, është humbje kohë, kemi agju këtë kohë, apo dhe qkoj në gjami se s'kam ku shkoj, apo dhe t'i këthejnë a fejës se s'kam ka shkoj. Jo, absolut. Feja është sistem jetese. Sistem jetese, prej mëngjesit deri kur bish me fjet. Feja është sistem jetese, cili që i përmbash? Nëse i përmbash një sistemi të jetesës, ti ato i ki fema. Ajo feja jote është ti ki zgjedh form të jetesës. Cila? Cilën do kohë që i ki zgjedh ti? E ki zgjedh demokracinë, e ki zgjedh komunizmin, e ki zgjedh paushall diçka, ki zgjedh islamin. Cilën do kohë që i ki zgjedh? Është sistem jetese. E ki zgjedh krishterizmin, jehudizmin. Ktu janë sistem jetese. Cilën e ke zgjedhë ti i përmbash, ajo është sistem jetese. E ti i ki përshtat kushteve të asaj. Për atë, nuk është punë e vogël njeriu më mi u përshtat dinit apo fejes. Pejgamberi sa më tha me në ditë, mëthëllë men jeskutu anë një sefih, ke kaumën ala sefine, ve kaumën fi asfali sefine, fa kanë nasë u nasë një akhudhu në lma, ju ridhu në kharku sefine, le akhudhu lma. فيمرون عليهم قال فإذا سكتوا عنهم غرقوا وغرقوا جميعا وإذا نهوا وأخذوا على أيديهم نجوا جميعا دجانني بشكرم دبوكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم تأمتت بشكيمت الإسلام كواي تاكشتو أمتي الإسلام popull الإسلام është sikur se njerëzit të cilët hypin në anije edhe krejt kanë dëshirën me nimin me mërin tokë në dhe me dalë me jetë. E këta tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këta që janë poshtë anijes, në podrum të anijes, këta janë të zullumqartë. Çka thojnë? Po na pijet ujë. E çka bën ata? Po na pijet ujë, uji është nalt, në kulmin e anijes, e na po pritojmë hip shkallën mund gjithë nalt, po pe shpojmë këtu, në birë pe bëjmë të anijes këtu, edhe po marrim ujë pi poshtë. E tash, nëse ju, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju të mirë që jeni, ju rrini edhe i këshirni çfarë do të bëjnë, e patët edhe ju, tha, shkut barabar me ata. Barabar me ata shkut. Po tha ju duni më qu, edhe me i pengu, edhe nëse ka nevoj, mi e shërbi, mi apru uje, se vetëm e vetëm, lutë shpëtoni. Vetëm e vetëm, lutë shpëtoni. Pra të, nëse me një vend për e vendeve, vjen një keqe, vjen një kazino, vjen një bastore, një dishka, musliman duhet qonë në kom, jo, kënë në nuk në duhet. E jo, të na tash kanë arë bastorët, edhe ma shumë kemi bastore sportive, se sa që kemi, kafe apo sa që kemi mende cilët ku takohen të muslimanë. Bastore së dush, edhe në përkatë mund e ka njësë me që bastore sportive. Kër u desh, për e parë me reagu, njëzit nuk në kanë reagu. Ka thonë sa ku gjokja, së prish punë, së kemi kohë në më marë me ta. Shteti për lejonë, me shteti së nështimi. Po ku shë ka qelë? Javë lavijat e ka qelë ato. Ku për shkojnë parët, këtë parët, të për derdhët. E ma sa njëna po vinë, një statistike ka bërë, disa njërës, vetëm prej anës, prej shevës, njaft, se njaft ai kishin, nuk i di me këtë punë smirna, njaft deri 25.000 euro për preshevat shkojnë Beograd. Për pastorëve sportive, duke luajtur me kom të huaj të futbollistave. Po çfarë do të bëjmë për shembull Gjilani, çfarë do të bëjmë për shembull Tetova, Shkupi, Prishtina, Prizreni, sa vende më kanë sa preshevat, sa parë derdhën ta. E sa njerëz ndër vetë prishin ja e ke. Po çka? Të luajtur me kom të huaj, kishe po fitojë diçka. Çka fitove ti? E sa reklama i bëhet sa? Kjo është një tesh. Një gjithë cilën ne e kemi leju kur ka hi, edhe ato se ka pru i hujina, vetë i kemi leju, se tia ke lishu qera anë. Edhe vjen gjamin sa të pa, për shembul, vjen. Aje ka bastorën në shpitan dhe ka. E tash, ku e tregon hoxha këta, po hoxha mire ka, po unë për aty e kam i darën, tash, në tash. Aje ka i darën për aty, ta në keq jetë bëjnë për asaj. Do të është një gjithë cilën, nëse ne bashkarisht nuk e bëjmë, vërtet është sikur se shembul, pa ka shembul ma të bukur që i ka pru Kurani, Muhammed e Isra. Nuk ka, s'mun atë bjure. E shka, thapin nga mele, sikur në nije. Ajo poshtë, ju e një nalë.
ai poshtë po lip ujë, peshë mbirën poshtë, po shka, po si ti e ujë në anije më e patë, po shku në krejtë. A pështon dhe kushe, dukën a shkon me, a unë pështaj dime në tue, nuk e dim në ata. A pështon a nuk pështon. Se në kësi se ndë nuk kujtë në shofër, kur vinë dalë të mdhaja. Pra të, këto probleme që i bëjmë në mesin tonë, janë probleme cilët i kemi akumulu, i kemi afru, i kemi bërë, edhe cilët kemi mundësi të zgjidhim, por vetëm me bashkim, apo duke qenë të bashkët dashkuar muslimanët. Nuhi alayhi salatu wasalam e thiri popullën e vetë e tha, Rabbi, inni da'utu qawmi lejlen wa nahara, thumma inni da'utu jahara, thumma inni alantu lahum wa asrartu lahum israra. Tha, Nuhi alayhi salam, 950 vjetë e kom pejgamber popullën e vetë, edhe shumë pak njerëz e besuan Nuhin alayhi salam, derisa edhe djali vetë nuk e besoi. E në fund më kujer shpirtit e hunda Hazreti Nuhi, 950 vjetë u konë sabërlit durimtar. Tha, o Zotë, unë këtha popullin tem natë e ditë këmë thirë. Natë e ditë këmë thirë në Islam, nuk besun. O Zotë, unë me argumentet më të fuqishme i fola, ata prapë nuk besun. Unë e mirësha në veti, në veti. Edhe në veti i bësha devet me do, e disa qirë të haptas i bësha devet, i thisha në Islam prapë nuk besun. O Zotë, tha shpotona neve, këto është pak shpia që kena besu, e këta qërë ta dënojë, Zot. Se për ndryshë, e këta ja ka njësë muftof, e këta musliman, për dhe në vazër dënojë, të aje pengamere Allah, pëse Allah s'pi dënojë tash? E këta dënë muftof, ma. E që ka ndodhë? Allah e urdhërojë në ujën, ale sa thonë, ka ndërdojë një anije. E njerëzit ka kalonë në duke ndërdu anijen, bërin e gare me ta. Shë po duhet anije aty në Palestinë? Shë po duhet ty anije në Arabi? Shë po duhet? Ska deti, ska kur gjë? Vjen dita. E erë dita, kej kafshët, hajvanati, ka një qift pisetit të hajvanat, unë gjitë në anije, me urdhën e Zotit. Hazreti Nuhi vetëm ishi qante, edhe kur ra shiu i madh prej qiellit, edhe toka e nxor kët ujin prej brendësisë së saj. Hazreti Nuhi kët qiert ishi çaj ka pak amonisan. Hazreti Nuhi u gut, se nuk gaboj, u gut, se na mashu kishmi gabu, shumë mashu kishmi gabu. E pa djalin e vet duke u ngulfat, se nuk e besoi, si bin anije. Tha hi po biri jam, tha se kërkush së pështon vesë në një jetje me përshirë. Djarë e vetë, tha kom hitë në majet malit. Nuk bën pun, tha malit, sa këta, absolut nuk bën pun. E kërë pa djallin e vetë duke më gulfat, tha o Zot, tha, fale djallin temë, se vaj për familjes temë. E Allah e qërtoj, o nuk hugute se in në bënë kelejse min ahlik. Tha djallet nuk është për familjes të ndë. Kush e familjes të ndë? Besimtar të kush janë besimtarët, ata se të kanë besu, ata që i kena nije, ata janë familjes tënde, ata i kemë veti, ata të kanë besu, ata i kemë veti, edhe të kemi pas gjithmonë me veti, sepse të kanë besu. Dhe thotë, çështja e familjarizmit, kur vjen puna në fe, është e dorës dytë. Çdo send të na është kontra, çdo send të muslimanët është e kundërta. Besa, shumë njerëz këtë familjen e kalon ma vonë, e kanë qitë diçka tjetër për para kësa, e kanë qitë partijen, e kanë qitë idejen, e kanë qitë komunizmin, e kanë qitë demokracije, e një Allah e di se sa e sa edhe ideologi tjera kanë medal vetëm për ta luftu islamin apo për ta pengu për hapjen e islamin. Pejgamberi alayhis salatu wasalam për shumicën e haditheve ka përmend për punë të cilët neve e na duhem që ne t'i bëjmë si besimtarë që jemi, nëse dëshirojmë vërtet të jemi të lidhur me Allahun, të jemi umet i vërtet i Islamit, të jemi pjesëtar të këtij dini të vërtet që Allahu na e ka thënë. Derisa ai ishte në xhami. Edhe erdhi një person e ul në mes të mëxhlisit. Erdhi dyti ullë në fundë, në skenja që. E ardhë i treti, usyllë në 2-3 herë në gjami dhe doli ashtë. Masë e bitisi Muhammed e Esram, me gjdisin, apo nasihati, si du një thuni. Tha, do një ty kalëzoj, tha, rastin, apo tregimin, apo historin e këtine treve, tha, po, e Rasulullah, që qo, kalëzana. Tha, kjo i pari, kur hini në gjami, ku më pa, tha, unë të kalëzoj, nasihat, të e kam su fejen, e pëlqehu, ullë, a e pranoj, edhe Allah e pranoj ato. Mirë, për i dyti, tha i dyti dhe kur hini, ku e patha që unë përkallëzën e asjate, dhe aje pëlqehu, pa i shko njeri i marrushëm, marrë ka pasë, turpë, e tha, a i nuk u konë si i pari, e kjo dëmonë gjithmonë skejeve ka njëtën, tha, ati i jërë marrë për Allahut,
edhe Allahu i erë marrë për ti, dhe mëndë Allahu ata e fali. E po këtë i treti, a, këtë i treti tha ndryshë o konë. Këtë i treti e kishë mësu që Muhammed e Sram sa herë që shpëndajke zeqat e shpëndajke në gjami. E kërë e kishë pa i kalabullëk në gjami, kishë mënu që Muhammed e po shpëndan zeqat. Malë, pasuni, edhe kishë vrapu. Kërë e kishë pa që sështë aja shkapodohaj, e për nëse jata e si shkenzor, nuk i shkenzor, a e dike këto, doli ashtë, ja këthej shpindën. Pejgamberi sa më tha, a ja këthej shpindën Allahut, edhe Allahu ja këthej shpindën ati. Shka ku i këti gjesin. E ne, si besimtar, e ju që jeni këtu, pjesmarës këtu, veni prej vendeve të largë këta, leni shumë san, noksan mangut, për t'i përullur Allahu, për të falë namaz, për të shëqëru shpirtin tuaj me adhurim, me ibadet, me gjithë bindje që Allah o Zawajal, inshallah, me rahmetin e vetë, me mshirën e vetë, ka ona përfshi gjithëve. Sepse ashtu ne jemi nevojli, nevojtar, jemi gjithmonë nevojli që Allah o Zawajal në mshiroje, sepse nëse Allah nuk në mshiroje, atër kush veç Allah o Zawajal në mshiroje. Allah o Zawajal, në fund, e përfundoj me këtë, se va kjo është, tha, udu'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mawdhi'ati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Tha o Muhammed, thirr në rrugën teme, në islam, thirr me urtësi, wal mawdhi'ati al hasana, edhe me këshill të qetë, të butë, të bukur, wa jadilhum billati hiya ahsan, edhe tha, ku të bisedosh me ta, bisedo për senet më të bukura që ke mundësi me bisedu. E ne njerëz të cilët vinë në xhami, shpesh ku ndodhë, kur takohemi me ata cilët nuk vinë xhami, jemi agresiv me ta, jemi të ashpër me ta. Thu se o dëshmoni më i madhaj. A më dhaj e thot la ilaha illallah. A pse s'vjen xhami, pse nuk falet, do të thonë që është armiku jon më i madh. Po kemi nevojë ne nganjëherë të rrezim fitilin e ti, që ai ta rreze motorin edhe të vjenë në xhami. Kjo nevojitet vetëm kaq. Një fjalë e mirë, një sjellje e mirë, një gjest i mirë, po ti tregu aty se vërtet sjellja në fe, sjellja në xhami, apo rrotullimi i zemrës prej të keqes nga e mira është diçka sende mirë, nuk është poshtërsi, është sende mirë. E ne kemi këtë përgjegjësi që cilëmi me buci, cilëmi me dije, mos bëhemi nga tresar. Çu është nga tresar? Kështu bëhen muslimanët nga tresar. Në Amerikë, që pranu njënë islamin, edhe kishton aty, beri xhamit muslimanëve, kishton po bona musliman, mirë, anë, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, edhe të jo, ka ndonë sigurisht, mirë, alhamdulillah u bo muslimane. E qka ndonë tash? Një mani për aty në gjematit, tha, a di shka, tha, a di ma shpejta se e komblon, kjerë në kallë, komblon. Se është kupë dëve më që, po tha, në spital, tha, dhe qkojmë, tha, më një herë, tha, edhe me të bosinet. Tha, ka darbe tha, unë, tha, së komblet, zhu, tha, në liber që musliman të më nërë, bon sinet, shahadet ila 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 Muhammed Rasulullah, namazi po, zeqati po, ama që do të premon, se kom lezu ta kërkon, jo, jo, më nërë, hajtë doktore të pritë, ta termini, zë bëmë vanua. Jo, ka delë, të mund se kom menua, tha, musliman lëke pas kam e të preme. Tha, po, po, jo, po, tha, jo, të repeloj islami, tha, ku ka i fështirë kë? Ja, tha, shtë zë bëmë melon, tha, shtë nëse e le islami, dhe ta e këmi kryrë në shtë. Mërtet, runa zatë, shabë po marë ki, qëto feja jona, me të preme, ja, po është e nalë, nuk shumë. Feja jona, nuk është shtu me të preme. Po kush e bën? E bën xahili, e bën ignorant, ai që se një fejen mirë, e thot, gjaja e parë, hoxha, gjaja e parë çfarë dësh këta shahin islam, më bësi net, ti shik çere tash. Gjaja e parë është namaz, është shahadeti, është zeqati, është agjerimi, është haxhi, ë, suneti më vonë. Më vonë është suneti, kret, më vonë është. Pe vaxhevat, vaxhi pas. E bën mirë, se bën. Jo se ndën e parë, më nën pe xhamis. Njerëz që nuk dinë ta shpjegojnë islamin, kështu ja bëjnë. Njerëz më nën e ftofin për dinin e islam. Islami nuk është etill, islami është shumë i pastër. Ka ardhë i drejt, a i për i libërës mirë e kishë pasë, a më ki qëtëri pas ta jeftofi. Se tha me të preme është, nuk shumë me të preme kërë kështë gjëmatë. Në mundë, ne jemi besimtarë, e du të anjojnë fejën tonë. Edhe ku të thirëm dikona, në islam, mos janë nisim prej sunetimit. Me të preme, mos janë nisim. Asë në të masakër, mos janë nisim. Ja, në nisim e sëndet bukëra, me sëndet mira. Allah unë amësaj neve kështë. E ju jeni thirës, ju jeni predikuës në familjet e juanë, në vendet ku ju rrini, sepse, unë shpesh e thamë, ne o gjallarët rrim me gjematin që vinë gjami, me ata që s'vinë gjami s'mundin me neve, pëshava, ata s'pranon mullë të avullin me neve. A më kushtëri, ju rrejnë me ata. E ju duhet keni sjele, ju duhet keni kujdese, qka i thuni atyne, qka u servoni, qka u thoni atyne,
Qysh ja shpjegojnë fejen? Qysh e bindni ata me anë xhami? Qysh e bindni ata me dashë të zanit? Qysh e bindni ata që mja njës bile nga njëherë gjumave me anë xhami? Ju duhet të zgjeni metodën. E se cilit njeri, ne përmendëm e legjëratën e kaluar, duhet jetë mjeshtër. Mjeshtër. Mjeshtër për njeriu se si cilët me të. Ne lusëm Allah zotë që a i tjetë razi në evet në vepra tona. Allah zotë gjallë, i shalla, në bovë të kapull namazin e gjumas, neve këtu dhe gjithë muslimanë, kudo që e falin, apo e kanë falin, apo që dhe të falin, lillahi l-fatih.